Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Vajzë që dashuron me zemër, Neda Balluku ka dy fjalë për Stelinën. Stelina është një ndër vajzat në emisionin e dashurisë e cila pëlqehet masivisht qoftë në publik, por edhe ka respektin e kolegëve në emision. Përfshirë këtu edhe Neda Ballukun e cila është kryeredaktore e emisionit të dashurisë Përputhen. Së fundmi Neda ka thënë disa fjalë shumë të vërteta dhe shumë të ndjera për Stelinën. Ajo shprehet, E kuptoj pse njerëzit e duan kaq shumë, sepse gjithmonë ka ardhur me zemër, me fjalë të drejta, me arsyetim të shëndetshëm dhe me guximin për të ndjekur atë që ajo ndjen me zemër. Një ndër momentet që më ka prekur më shumë ka qenë pikërisht ndarja e saj me Kejsin, shprehet Neda.